Vargje për Xhavit Kozhanin. Lëshon kushtrimin Xhavit Kozhani, këto troje burra Zoti na i fali, pa krispushka çlirimtare, rrezja e diellit s'do bjerë në këto anë. Kush i prin Kosovës ma i pari? Komandant Xhavit Kozhani. Lufta ndizet flakë e zjarr, komandanti në ballë të saj. Dërgohu shka, ik nga Gradina, këtu nga guri flet Prishtina. Ngjoni mu se u bjen ma mirë, kështu po flet Kosova e lirë. Me kufi na ndau Europa, pa na pyt, pa na marrë një fjalë, e në Berlin e pru vendimin, u sul si njerka me jetimin. Europa syve nuk u beson, se në Kosovë lufta po fillon. Se djemtë e saj janë betu, lidh me besa-besë për me luftu. E vjen një za nga Qiqavica, në kuvend mblidhet tanë Drenica. Drenicakët të gjithë me plisa, kush me armë, kush me sakica. Gjithmonë ndër ne ka pas djem trima, Në bjeshkë të Rugovës dhe në Karadak, pa pushu luftën s'ja kemi nda, gjithë tokat tona bashkë me i ba. Na mësoi pushka e Adem Jasharit, qysh me i mbrojt trojet e të parit. Na mësoi Muja, Na mësoi Luani, Dajë Osmani e Sandokani. Hamza me të madhe thret, Adem o vëlla, Shaban baba, dhe të marrtë zjarr mitrolozi e na kjoftë për hajër se lufta ja nisi. Thirrja e Jasharëve ja ndez zemrën komandant Xhavit Kozhanit e dy fjalë u thotë ushtarëve. Pa luftë djema nuk vjen paqja, s'vjen as liria, veç kështu shporret tirania.